Përshëndetje Shqipe dhe mirë se erdhe te një video e re. Sot, njerëz nuk ka as gaming, do me thonë nuk ka as lujna, nuk ka as horror, as kur gjon, amo, nej se kur gjon, s'muj me thonë. Do me thonë Shqipe sot e kum vendus, masi e kum po që challenge-at, për ju pëlqenj shumë. Sot e kum vendus me bo një challenge, do me thonë, e është një challenge, është një challenge, do me thonë Shqipe që 2 VIP, do me thonë prap me VIP tu na Shqiptor, jënë 2 VIP me një foto. Edhe, që si i ri ka me bo pak ma ndryshe. Do me thonë nëse ja goditi Shqipe, atër, jam i furt. Nëse nuk ja goditi, atër, ku më vendos me bo, do me thonë me ketë susin. Pasha zotin e njerës se shumica me ndojnë që jëmë të bon aktrim, ama pasha zotin për një me, muj me thonë që ekstrem është djekës, se nuk onë që djekë pak edhe të nëllët, ama është që djekë që tu do me thonë të fyti, onë shumë keqë. Do me thonë Shqipe pa unë burko, oh my god, no, mës me mujtë me jagoditë njerës, veç njerë, do me thonë, janë shumë VIP në foto. Ka VIP që nështë edhe nuk i një heq, pasha zoti nuk e këm këshyrë qëtë video asune, do me thonë pe këshyrë i spor jarë me juve, edhe qysh po shkrymë në dhe këtu, mos arroni, po ma një subscribe, se, oh no, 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 floka ka me mdollo, shipe. Siriachi, biber, sos, oh. 91% do me thonë, ka DX mrenë. Ma mirë mësë të këshyri se. Do me thonë që i përshkaj me video në parë. Do me thonë që shpeshin një shipe kom 10 sekunda ko, edhe jënë 2 VIP me një foto. Amo që kjo ka ka lit, moziki edhe finem. O, së jam i sigurët. Okej. Do me thonë mozik edhe finem. Okej, okay. Këtu po ku jënë konë ma 3 besaj se... Okej, okay, keni 10 sekunda ku, vetëm pak. Tajna, edhe Enca. Opja, njo, syn të Encës. Okej, okay. Që ta o shipe, të leta, a më i sholle nuk vjen naj në zhmije pagarusha ose naj njo, atër ku jon konë se nuk i njo. Noizi, edhe me mjekër, veç pak a gji, gol dë gjia, se... Pja një mjekrën. Noizi edhe Gold G. Okej, okay. Se pja një është shipe mjekrën Gold G's, Noizi. Normal që e një vinket të bur. Okej, okay. Oh. Era i strefi, pusht. Edhe nalt. No way. Do me thonë vesh një jagodita o shipe edhe... Edhe do me thonë që mos me full edhe me bo denimin. Oh, pasha zotin në njerës. Oh, mos qëtë qëmë se. Shkën një njerës. Pasha zotin, ide nuk e kini sa. Shkën me vit. Oh, oh. Oh, pasha. Pasha zotin në njerës. O pasha një alas, a dinza për Diego që... A më jaj... O thirë një zjarë fixat. A Rina, gruja, po me nëj Rina, edhe Ledri Vula. O së më thuj që ku e kam gabim. O po... Holy... Qa bon e Ledar, a je mirë. Veqa jena mirë. Okej, Kida. Edhe posht. Dafina. Si jam me sigur. Dafina, oh. Oh, pasha zotin sa bët djek. Gengengi, do me thonë fero. Edhe...
gjana në gjana. E, butrinti. Tu jo ma shpet se po kalojnë sekunda dhe t'kallëzaj tani. Ose shipe, a dini qa po du me bon. E, dy, VIP me një foto, nashta për juve janë shumë, ama mu po mdukën pak. Kështu që kom vendos shipe, po du me bo ekstra vetëm për juve, po du me bo 3 VIP me një foto. Do me dhonë 3 VIP me një foto, edhe kemi 10 sekund, oh my god, muziki stresi, flok drela, kush i ka, kush i... le drivula! Oh my god, oh shipe pasha zotin tash, tash për një me e kom... Zër, se 3 VIP me një foto, do me thonë, oh, mu kajtë në unë. Loredana, Kida, edhe Enca. Ja, futa. Loredana, Kida, ja kum godit, amo Gjencila, unë se di pse më Gjencil dole që tash. Se ma kojt e nonën mu me ketë sosi, no? O që ma dhe unë nga mu ka... Pasha zotin në Shqipe... Allah pa janis më ongër, pe di që akom e më gjit... Amo, për juve... Masi... Më kini bo, do me thonë, support... Që ka që shumë, atër... Për juve... Pe bëj do me thonë, nuk është problem. Oh, pa unë burko, thënë e naj kush hoxën, se shkova. Oh my god. Kom nisi edhe s'po një mirë. Shkaj me videon tjetër e shipe. Pasha zotin edhe. Edhe syn t'ja ka nisi me mdjeg. Ok, shkaj. What the... Fero. Ma mu t'fero t'ja edhe. Po pse be i kanë qitë sa të zash janë bëburë. Që mërë nojë zi këka konë. Kapital ti. Edhe Tupoki. What up. Që është ma Tupoki ferë është ky. Bon tajt. O, s'pas ka u. E një të po. Ok, shkëm me videon tjetë. Pasha zotin në njerës. Une e o rajt djekësin. Amo ekstra vetëm për juve. Oh, abdi fal. Do me dhonë ekstra vetëm për juve. Masim kini pru deri që tuku jam. Kjo është si shenë respekti për juve. Edhe shenë falenderimi. Edhe pse shkova poshtun. Do me dhonë. Kesh, kesh, zuri, kesh. Okej, Castro. Pasha zotin më burë sa të zërë që mi kanë bon. Aba botrin të dhe ti mos e shqyp shkanë bone. Qa na bone se di. Abe, abe.
So si jem Gjana bone Qa që ka na bone u. Ja be mos Qa që shtu tu pedoa ne anet Ju shka po Janë gjithë vyti taj kik Ok, shkaj me pjesën tjetër Të me thonë me VIP tjera Ja po, share njuve Loredana Tajna Edhe A, me lint, a unë kësha zemrën A, me lint A, me lint Baba t'i ova më këshyroj, oj, me lint Baba t'i ova më këshyroj zemrën se Ku pa krevit është të mdjek E sa dhe zetë më këshyroj, oj, me lint Oj, me lint, me se s'ja mirë, oj, me lint Oj, me lint, shkova pështë Holy Ah, me lind, ah, me lind Ah, kja, inja, inja Ah, qa na bone, be tajn Ah, qka omër Vesh pak Fero Lidri Kapital ti O, ja futa, po mdo këtë e unë grapet Ju Do me thonë Tupoki, Fero, Lidri, Kapital ti Qysh bë Tupoki, Fero A, po që ka qitë muziken Oke, Loredana Dafina Edhe Motat Mustaf Bo, ku për ti mërune pëse përst Dafina Rina Oj rin, pse be rin Et vona gjata Me kom te gota Re cish pota Pëf Qeq Qeq kam bone, elvon Qeq kam bone, qe Qe elvon Ma obre shipe Ama fal një gjithë si hiri Uuu Vesh kur pe shabu më digin sim Qërne Qërne se dikush me nënë që on shkëqap Anaj sen, qërne Se këqap Këqapi nuk është Aaaaaah Os, po t'i shka me dhë Uff, a bre, o shkova me, o pasha zotin Me bo me ma e këfytin Me gjithë këta mrena që i kom Po nashta që Nisër e marvesh Qatë shumë që Edhe buzët mu kanë kuq Vesht Kërni A pa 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 Shkrum, shkrum Oke, Azeti, Butrinti edhe muziki Që ta Azeti pja një frizurën E A shu Azet sem tuk të Butrinti edhe muziki E, oke Ja, qipe
Ka tregoni drejt, apo ju do, nejse, apo përngjoj me muzikin pak. Drejt kalzoni. Nejse. Nejse se kam gojlet e mija unë. O, vesh pak, a bën me nol video në burë se 10 sekunda pak. Se... Shkoll. Okay. Era i strefi, kida, edhe... E ongra. Vetëm kida, Coca-Cola e sakt. Uff. Pse bedhurot? Pse bedhurot po ma bën qëto? Pse bedhurot po ma bën qëto? Pse? O zot, ndër tonë e mni ma. Mësum le me mdik shumë. O, ku gjon s'pot kalk e dash nija, qa pot kalk a që ki susi. Qa na bone. Abre susi jem. Qa na bone. Pap. U kal. U kal, shipa, u kal. Va. A meritaj be shipe. Po, abdi fat, bre. A meritaj be shipe me makoll që du. Po, shkova. A meritaj që du videa me makoll me lojka. Me makoll me komente. Edhe që kjo ke pjesa për sot shipe se me bo mat got. Vetëm unë me po për mi dritat e viti 3, do me thonë spital. Kështu që shipe që kjo ke pjesa për sot. Mos arroni bëma një subscribe për otër që më kolli djeksi pasha zotin edhe dhëmp mu kam pini. Kështu që bëma një like, bëma një subscribe, kal në zilën. Mos arroni me komentu a ju ka përqy kjo challenge edhe pse tash ku qka i do të me shtin kryt nër qeshme do me thonë nër uj. Edhe dej nesën sa ba, mos me doliq. Kështu që shipe shihëm video tjera.